Ka nisur ditën e sotme shembja e digës së betonit pranë kanionit të Holtës e parashikuar për të bërë hidrocentral. Në janar të këtij viti u anulua leja për ndërtimin e këtij heci, ndërsa ditën e sotme ka nisur shembja e digës së ndërtuar në dalje të kanionit. Heci i parashikuar për të ndërtuar në afërsitë e kanionit të Holtës në bashkinë e Gramshit nuk do të ndërtohet. Pas digjestave me banorët, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë së bashku me autoritetet e tjera kanë bërë të mundur shembjen e digës së betonit të ndërtuar në afërsitë e kanionit. Leja për ndërtimin e këtij heci ishte anuluar në janar të 2019, por vetëm ditën e sotme është marrë vendimi për prishjen e kësaj dige betoni që ishte ndërtuar në dalje të kanionit të Holtës. Lidhur me vendimin për prishjen e digës ka reaguar edhe kryebashkiaku i Gramshit, Klodian Taçi, i cili thekson se ka ikur koha kur vendi përbuzej dhe pasurit e shumta natyrore përdoreshin për përfitime personale të një grupi të caktuar personash. Ai vijon më tej duke shtuar se bashkia Gramsh në ndrejtimin tim nuk do të lejojë asnjë investim sado strategjik të jetë nëse cënon pasuritë natyrore të zonës. Jan pasuri që na i ka falur Zoti dhe nuk duhet të keq përdoren. Bashkia në ndrejtimin tim do të udhëhiqet gjithmonë drejt interesave qytetare, shkruan kryebashkiaku në Facebook.